Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në një video të re këtu në kanalin tim. Siç e shikoni, unë jam bërë gati, kam bërë pak make-up, është akoma herë, është ora rreth 8:30 të mëngjesit, për që jemi të dyja gati edhe unë edhe Aura. Dhe sot do dalim një xhiro me motrën time. Do shkojmë në disa dyqane sepse qëllimi kryesor është që duhet të blejmë dhurata për fëmijët, meqense po afrojnë edhe Krishtlindjet. Ti blejmë të gjithë fëmijëve nga një dhuratë, kështu që të shikojmë sot, shpresojmë të gjejmë diçka sepse po afron. Aurën e kam përgati siç e thash, por meqense po pres edhe pak motrën time që të marri, thash të bëj një kafe në shtëpi, të pi një kafe shpejt këtu dhe pastaj të ikim. Aura, po ti çka ke vesur këtu mama? Bluzë me fjango? Bluzë me fjango? Zire dorën. Dora vogël. Qa janë ato? Qa janë ato me zemra ime? Aura! Aura është fiks tani për të bërë atë gjumin e parë. Edhe shpresoj shumë që ta zëri në makinë tani që do jemi duke lëvizur. Kemi ardhur këtu afër lagjes sepse është një mekanik, edhe ndaloj pak motra për të pyetur për diçka. Ora ishte fiks për ta zënë gjumi, po e shikoj që po trullosi, po meqense ndaloj makinën motra, i hapi sy dhe po shikonte se i duket ambienti i ri tani që kupton edhe më shumë, është akoma dhe më vështirë që ta bindesh ose ta gënjesh me gjëra të tjera. Sot që ka super ftohtë, është bërë goxha freskët tani këtej në veri, edhe përveç se është ajri shumë i ftohtë, por që krijohet shumë mjergull këtu. Nuk e di nëse e dalluat pak te video më përpara, por në fakt nuk është se ka shumë mjergull, por që ka ditë që ti nuk arrin që të shikosh shumë larg në distancë sepse nuk duket asnjë gjë. Ne tani sa parkuam makinën, edhe kemi ardhur te Action, po problemi është që Aura është në gjumë, nuk ka shumë që ka fjetur. Sa u bën që fjeti? Ndoshta e bëri gjysore? Po, ndoshta, Gjysore deri tani, se kemi rreth 20 minuta ne që po presim në makinë, se ishim gati 5 minuta për të ardhur këtu te Action, ishim shumë afër dhe zuri gjumi, kështu që u detyruam të rrim në makinë derisa të zgjohet, se edhe mund të nxirja jashtë, por që është shumë ftohtë dhe besoj ka për ta kuptuar këtë ndryshimin e temperaturës, edhe do zgjoj direkt, kështu që thash të rrim, të bëj të paktën mbi gjysore, dhe pastaj do provoj që ta nxjerr nga makina dhe shpresoj mos të zgjohet. Kështu tani po presim pak këtu, unë isha duke provuar të bëja ofertën, tani kuptova që nuk pas kam ofertë në telefon, por që nuk po arrija do ta bëja, nuk e di pse, nuk më funksiononte karta. Por që duhet të zbres edhe ta bëj meqense është një dyqan këtu afër. Erdhëm, Aura u zgjua edhe hym te Action. Ne tani erdhëm te klinika e motrës time edhe mbaruam te Action. Unë po i thoja motrës që hajde se 5 minuta nuk është se do vonohemi shumë, por që realisht u vonuam mbi 1 orë atje, edhe ishim pak vrap e vrap, duhet vini patjetër këtu te klinika. Dhe me thënë të drejtën, gjetëm disa dhurata, jo shumë. Siç e thash edhe më përpara, në fakt këto janë dhurata për Krishtlindje, kështu që nuk është se do jenë dhurata shumë të rëndësishme, janë thjesht dhurata për të bërë shefin fëmijëve me pak fjalë. Zemër, se ne jemi një grup pak i madh, edhe secili ka nga 2 ose 3 fëmijë. Të themi që është një rregull midis nesh, nuk është se blim dhurata shumë të shtrenjta, por janë dhurata për të bërë qefin fëmijëve. Dhe në rastet kur kanë ditëlindje, që është vetëm një ditëlindje, normalisht blem dhurata më të rëndësishme. Më vonë po ashtu do t'ju tregoj çfarë kemi marrë te Action. Gjetëm gjëra të lezetshme, interesante. Tani ndërkohë po i provoja pak Aurës për t'i dhënë pak ushqim, duke qenë se ka marrë ushqimin me vete, dhe të provoj gjithashtu ta vendos pak në gjumë tani, meqense në makinë nuk është se fjeti shumë, maksimumi 45 minuta. Jeta ime vogël. Zemra mami, nga dal shpirti, nga dal jeta ime. Bravo, mos e hit poshtë, me mamit. Bravo, e more?
E mori telefon? Nipotini, non suona. Che cavolo prendo? Atë si. Erdhëm të bëjmë një ndalesë te Pepco, nuk kemi mbaruar akoma me dhuratat, nuk është aq e lehtë sa duket. Tani që i kemi hapur të gjitha lodrat mbi tavolinë, thashë t'ju tregoj pak edhe ju çfarë kemi bler për ndonjë ide, sepse duhet t'i paketojmë edhe patjetër që të gjitha. Kemi marrë edhe gjëra të thjeshta, lodra të vogla, por që edhe lodra që i ndihmojnë fëmijën që të aktivizohet më shumë. Për shembull kjo ka edhe topat që i ka me ngjyra edhe vendin ku vendoset topi me ngjyrën përkatëse, kështu që duhet i vendosur në vendin e duhur, e godet ikën topi poshtë edhe është më shumë si një lojë që të aktivizosh fëmijën. Diçka tjetër që janë për fëmijë akoma më të vegjël në fakt, të bëjnë zhurmë, gjithashtu mund t'i përdorësh për të kuajtur dhëmbët ose edhe kur bën dushin. Lodrat e tjera janë tren për çuna sidomos, libra për të ngjyrosur, kishte shumë lloje librash edhe me çmime shumë ekonomike, kështu që ja vlen edhe fëmijët aktivizohen akoma dhe më shumë, për djemë edhe për vajza me kukulla dhe këto filmat vizatimor të ndryshëm. Kukulla Barbie të thjeshta, makina, edhe këto setit me ngjyra ishin goxha të leverdishme edhe nga ana e çmimit. Këto që janë edhe për fëmijë më të vegjël akoma. Pastaj normalisht make-upet, mos na gjykoni ju që keni vajza të vogla, e kuptoni që janë super të fiksuara me make-upet, kështu që për mos të prishur make-upet e mamave, marrim make-upi për fëmijë. Dhe tjetër është ky Hello Kitty, ky është shumë interesant në fakt, ishte këto ngjyra që ti mund ta vizatosh, mund të shkruash aty dhe pastaj vendos në lavatriçe, edhe është i pastër. Normalisht janë çorape që nuk mungojnë asnjë fund vit, të gjithë besoj durojnë çorape, por këto kemi marrë për fëmijë, duke qenë se ishin edhe me një çmim shumë të mirë, edhe janë nga këto që nuk rrëshkasin. Dhe lodrat të tjera, nga këto me fruta që i vendoset cilat në vendin e duhur. Tjetër puzzle, edhe puzzle-at janë shumë kreative dhe shumë të mira për fëmijët. Unë i kam shumë qef vetë personalisht, por që edhe i sugjeroj për t'i bërë dhuratë fëmijëve të tjerë. Kjo ishte si makinë akullore që të gaboj dhe çfarë nuk ka brenda, gota të vogla, tavolina të vogla, edhe mund të organizojnë, mund të vënë në punë trurin e fëmijës për të bërë sa më shumë lojra dhe aktivitete. Edhe këto çorape këto ishin goxha të trasha në fakt, ishin shumë të mira. Pastaj këto ishin për ne të rriturit, këto i mora për vete, edhe një pako tjetër që është për motrën time. Janë njësoj identike dhe janë shumë bukura me këto fjangon. Gjithashtu edhe këto çorape për fëmijë, edhe këto kanë këtë pjesën poshtë që nuk rrëshket. Diçka tjetër morëm peshqir, te Action mos gaboj morëm këto. Dhe një bluzë të vogël që më duket se e ka marrë për Aurën mos gaboj, edhe ishte shumë e bukur. Tjetër mora këtë çupa çupsin te Action, por që nuk ishte dhe aq i mirë. Më gënjeu ai imazhi i parë. Kështu që fillojmë edhe me paketimin e dhuratave, sepse duhet t'i kemi patjetër gati për nesër, duhet t'i paketojmë të gjitha sot. Vuoi sapere perché? Perché chi ti conosce sa che non sarai mai in grado di... Dov'è quella puttana? Di chi stai? Doktoresha ime vogël. E ka shumë qef këtë kitin për doktoresha. Iku kjo mama. Do i hapim? Do luajmë bashk? Do luajmë bashk zemër? Iku pas ikur kjo. Wow! Qa ka tjetër këtu brenda? Qa ka tjetër këtu? Mere. Wow! Do i kontrollosh veshët mami ti? Bravo, zemra ime. Faleminderit. Wow! Wow, qa ka tjetër këtu? Kemi dhe këtë. Bravo, mama.
Mirëmëngjesi nga dita tjetër. Unë fakt kam bërë kafen, kam goxha kohë që e kam bërë, por hëngrëm dhe mëngjesi. Shpirti, pse ki? Bëm edhe mëngjesin të dyja me Aurën, edhe ndërkohë unë po pi kafen edhe kemi hapur lodrat, është momenti që të luajmë bashk. Wow, lule shtrydhja mama. Si ka? Wow. Miri. Tani erdha në kuzhinë edhe po bëj një supë për Aurën, meqense sa po e vura në gjumë mund të ketë një 5 minuta që po fle. Dhe thashë kur të zëri ta ketë ushqimin gati, kështu që kam ngrirë momentalisht kungull, patate normale, karrota edhe pak hudra. Dhe po i bëj pak copa relativisht të nda, duke qenë se do i bëj në blender pastaj. Paktën të kem gati ushqimin për Aurën, edhe do filloj të sistemoj pak kuzhinën, se sot në mëngjes thjesht konsumam mëngjesin të dyja, pastaj filluam të luanim pak, e vendosa në gjumë, edhe tani po bëj drekën. Plus që kam edhe shumë gjëra të tjera për të bërë, plus që kam për të mësuar pak edhe për provimet që kam. I kam në maj provimet, por që gjithsesi duhet filloj që ti përgatis që tani sepse kam pak volum. Ndërkohë doja të bëja pak edhe thonjë, shikoni pak, më janë rritur shumë, ekstrem shumë, por që jam me këtë ngjyrën akull, edhe bëja ndonjë gjë ndoshta për vitineri të kuqe, nuk e di, ose t'i lë prapa akull dhe t'i bëj ndonjë dekor të vogël. Nuk jam akoma e bindur. Dua të bëj shumë gjëra njëkohësisht edhe më duket sikur nuk më del asnjëherë koha, pavarësisht se jam gjithkohës në shtëpi, por që t'i fillojmë gjërat me radhë të paktën. Tani jemi disa orë më mbrapa, është goxha vonë në fakt, jashtë është erësuar. Unë bëra një dush pak më përpara. Kisha disa ditë që po prisja postën, duke qenë se më dërgonin një mail ardimisht që do vi posta sot, do vi posta nesër, por që nuk po vinte, nuk e di pse kjo posta italiane ndoshta kishte shumë ngarkesë, nga që ishin edhe porosit që u bën gjatë Black Friday, kështu që nuk po vinte posta. Sot hyra të bëja një dush, isha vetëm me Aurën, edhe razila fiks në momentin që unë po bëja dushin, kështu që po shpresoja shumë që të ma kishin lënë pakon. Me siguria ka hapur ndonjë nga këmbëshinjtë e tjerë derën, kështu që kur erdhi Niko nga puna e silloi lart pakon. Ndoshta jo tregoj më vonë ose nesër, meqense nuk e di fiks kur mund të kthehemi, meqense do dalim tani. Por këtë herë kam marrë vërtet gjëra shumë të bukura nga Temu, edhe mezi po pres se t'ja tregoj edhe ju. Tani do bëhemi gati, siç ju thash do dalim, jashtë është erësuar, por ne do shkojmë te një nga këto Christmas market që organizohen për Krishtlindje dhe janë shumë të bukura me ato shtëpisat. Nuk e di, te kjo zona ku ne jetojmë nuk besoj të ketë, por që ne do shkojmë sot tek një që është pak 10 minuta larg, ndoshta nuk është shumë larg, por që te kjo zona jo nuk ka këto shtëpisat e vogla, kështu që do shkojmë deri atje, maksimumi është 10 minuta me makinë. Erdhëm. Ne sa po arritëm, gjetëm parkime, gjetëm goxha afër me këtë qendrën këtu, edhe duket shumë bukur, ka shumë drita, atmosferë festive, kështu që të hyjmë brenda, më në brendësi që të shikojmë. Sa të bukura që duken. Ne tani erdhëm këtu mbrapa meje është pista e patinazhit, edhe mbesa ime e vogël më duket do hynte që ta provonte, kështu që të shkojmë të shikojmë. Nuk e di nëse Niko do hysh ti Niko? Jo, Niko nuk besoj që të hyj, kështu që tikim të shikojmë. Bravo Zoe! Ku është Aura? Vetëm syt, qa të duket mama? Qa të duket ty? Këto shpizat e vogla, shumë të bukura, të bardha, zakonisht jam mësuar me atë drurin klasik, por që edhe këto të bardhat, më pëlqejnë shumë, janë të bukura. Tani Niko është në kërkim për të marrë ndonjë gjë për të ngrënë. Niko mori hot dogun, edhe ne morëm këto patatet e skuqura, por që janë goxha në fakt, mendoja që do ishin porcione më të vogla. Mirëmëngjesi nga dita tjetër. Sot në fakt është ditë e diel edhe ka ora pishinën. Në fakt është hera e tretë që po e sjellim, por 2 herë të para kam hyrë unë me Aurën dhe sot është Niko.
sepse duhet hyj patjetër një nga prindrit bashkë me fëmijën në pishim brenda, edhe mësuesit na shpjegojnë nga sipër për shembull çfarë ushtrimesh duhet të bëjmë brenda në ujë. Edhe është një gjë shumë e mirë, edhe përveç se edhe ne prindrit argëtohemi shumë, por që e shikoj që edhe Aurës i pëlqen shumë, lëviz pafund, lëviz aty te uji, ka shumë qef. Ka dhe fëmijë të tjerë që qajnë, por që fatmirësisht Aura deri tani ka reaguar shumë mirë. Dhe me qënë se ka hyrë Niko sot, unë po e pres në makinë. E si po pres jam shumë kurioze kur të vinë Niko, si do ketë reaguar, do ketë qarë, apo do ketë kaluar mirë edhe sot. Dhe kështu. Sot jemi nga dita tjetër, edhe si që të tregoj pak produkte që ka marrë këtë herë tek Temu, edhe më pëlqen realisht shumë, i pash pak disa nga produktet, nuk i kam hapur që të gjitha. Por dje në fakt nuk është se filmova shumë, se pas shinës ishte e pa organizuar, pa plan fare, thjesht pim një kafe, edhe më pas shkuam tek qendra tregtare dhe u iku e gjithë dita atje duke shikuar gjëra, duke marrë disa gjëra që na duhen, meqense javën tjetër nisemi me pushime për në mal, kështu që blem ato gjërat e fundit. Tani pak më përkohë t'ju tregoj pak çfarë ka marrë këtë radhë tek Temu. Gjithashtu po ju lë edhe kodin tim këtu sipër, nëse doni të përfitoni produkte me vlerën 0 euro, vetëm për përdoruesit e rinj. Nëse keni bler një herë në Temu, nuk mund ta përfitoni këtë ofertën, kështu që mund të hapni një akaunt të ri dhe të përdorni këtë kodin për të përfituar produktet me vlerën 0 euro. Nëse do kem mundësi do vendos edhe fotot këtu anësh që ju të shikoni fix produktin siç është, se ndoshta kur e tregoj unë kështu nuk duken aq mirë, por vazhdoj me këtë të parën që janë pijame. Edhe më pëlqeu shumë ngjyra në fakt. I kam edhe një palë të tjera që janë përapërsisht kështu roz me vija, por këto ka një detaj që më pëlqeu. Shikoni pak, janë me Hello Kitty, edhe duken shumë të bukura. Se di kjo ngjyra roz. Është si baby roz në fakt, është shumë e lezetshme, e ka marrë dhe masa më. Si duket Niko? Bukurës. Po është shumë e lezetshme, ndërsa tutat janë të thjeshta, nuk kanë ndonjë logo të Hello Kitty, thjesht janë me vija të roza dhe të bardha, por që duken shumë bukur. Tjetër kisha marrë në fakt edhe për Nikon, por edhe për veten time, si këto pijamat që janë me temë krishtlindjesh le të themi, janë të kuqe me të zeza. Në fakt unë i kisha parë pak më në vishnje, por që edhe kjo ngjyra është e bukur, nuk është se është ajo e kuqa e ndezur, sepse edhe për Nikon për më tepër, sepse nuk është se i donte ato ngjyrën shumë të ndezur dhe kjo ishte okay. Por problemi është që pako ime është ndarë në 2 pako, edhe të mia nuk kanë ardhur, këto janë vetëm të Nikos. Atë kjo është pjesa sipër dhe është kështu si këmish, është me butona këtu, por që është shumë e butë. Materialin e ka shumë të mirë, edhe pjesa e tutave që janë të thjeshta edhe me këto kuadratet kështu të kuqe me të zezë. Tjetër ka marrë për Niko në fakt këtë që është si kapuç, por që ka edhe këtë pjesën si për të mbrojtur pjesën e hundës, së buzëve edhe pjesën e gushës. Se do ikim në mal, i duhet patjetër kjo kur bën ski. Edhe tash aty po ja marr tek Temu. Diçka tjetër shumë e bukur është ky seti për Aurën. Shikoni pak. Është një kapuç që është me shkronjën A. Është shalli, është i thjesht, ky nuk ka iniciale, dhe të rashkat, që të vogla, janë shumë të bukura. Tër i ka marrë Aurës këtë, është si gushore, por që është edhe me krah. Duke qenë se më duket sikur me këto po ambientohet pak më mirë, me këto që kanë krahët e gjata, edhe nuk bëhet shumë pis. Duke qenë se unë e lë të eksploroj pak me ushqimin, i prek, i hedh, i vendos edhe në për trup, tenton të haj me lugë dhe gjysmën e derë tek pjesa e barkut, kështu që thash, okay, këto gushoret kështu janë një zgjidhje shumë e mirë. Dhe është i tillë, shumë e bukur. Ky është një dërkuc? Po, një dërkuc i vogël. Marrë këto për Aurën që janë tip si kpuc, duket, por nuk janë kpuc, janë më shumë si në material xhupi, për t'ia vendosur tek këmbët. Por të jemi në mal, duke qenë se unë nuk është se i vesh këpuc Aurës edhe nuk është se kam këpuc,
meqense nuk ecën, kështu që edhe nuk këshillohet shumë që ti veshësh buzë kur janë akoma aq të vegjël. Kjo është një material shumë i butë, duket si xhup, si çorape, edhe thjesht është shumë e trashë, plot e ngrohtë duket në fakt, dhe janë shumë të lezetshme kështu roz, dhe mendova që ndoshta do kombinoj me këtë rozën e shallit apo dhe të kapuçit kur t'ja vendos. Të shikoni pak çfarë gjeta. Meqense unë e kam ruajtur kërthizën e aurës, nuk e di ju e keni ruajtur kërthizën e të fëmijëve tuaj, edhe kjo është fiks për të mbajtur kërthizën, është dru. Ok, hapet pak kështu me vështirësi dhe është si kuti që të vendosësh kërthizën këtu edhe ta ruash. Edhe unë kam shumë qejf që ta ruaj për gjithjetën time kërthizën e aurës, kështu që e mora këtë që është posaçërisht për të ruajtur kërthizën. Dhe e fundit mora një xhup. Ky është një xhup për aurën, meqense doja një të trashë të plot edhe të masë që mos të ketë ftohtë kur të jemi në borë, edhe ky është materialin e ka shumë të mirë në fakt, nuk e prita që të ishte kështu, por që shikoni pak brenda, është i gjithi me këtë materialin kështu si lesh, mund të themi, edhe va super ngrohtë, është gjithandej edhe tek pjesa e këmbëve. Këto ishin të gjitha gjërat që kisha marrë te temu këtë herë, edhe po preset më bie edhe pako e radhës, t'ju tregoj në videon tjetër çfarë kam porositur. Tani unë duhet filloj patjetër që të bëj gati gjërat që duhet marrim me vete në mal, duhet filloj me përgatitjet se janë shumë gjëra të mia të aurës tani, edhe nuk dua që të harroj asnjë gjë për sa i përket aurës, meqense do jemi atje, edhe normalisht kushtet nuk do i kemi njësoj si në shtëpi, të paktën të marr ato gjërat kryesore që mos më mungoj asnjë gjë. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo video, edhe harrova t'ju tregoj që i bëra dhe thonjtë e mi dje në dark në fakt. Shikoni, i kam bërë të kuq, nuk e kam bërë, zakonisht i kam bërë atë të kuqen që është si në vishnje, por këtë radhë thash pse jo, t'i lë pak të kuqen që është pak më e ndezur dhe duket shumë e bukur. Kështu, mos harroni të më bëni një like edhe një subscribe dhe një do shihemi te video radhës. Mua.